Ja, partizvin, jemi përsëri së bashku këtu me temën e riciklimit. Me temën e riciklimit do krijojmë diçka sot shumë të veçantë, do përdorim pjatat plastike. Ato pjatat të cilat ju i përdorni shumë mirë kur bërni parti, kaloni shumë bukur, ushqeni, hani, pirunat, pjatat plastike, gjithë ato ju i hidhni. Unë i them ruajeni, dhe ato mund të krijoni gjëra shumë shumë të bukura, shumë të veçanta. Por këtë pjesë të emisionit ne na e bën të mundur edhe kompania e famshme e çokoladave, të cilat ta kanë ardhur sot këtu në studio, edhe është Ozmo. Por para se të flasim pak për çokoladat, do të shikojmë edhe një fëmijë që ka ardhur sot këtu në studio, i cili ka bërë kërkesë, ta ka bërë një video, na ka dërguar, i cili do të jetë i pranishëm këtu që të ndihmojë mua për të realizuar këto punime që do bëjmë sot, por edhe për të provuar çokoladat e Ozmos. Ja të ndjekim pak videon që na ka dërguar. Përshëndetje, unë jam Mersi Harë, jam 11 vjeç, unë duhet të shkoj të emisioni të Gjokosë. Ja, pra kjo ishe video që ja dërgoj Ersi, Ersi ka ardhë këtu është pranesh, Ersi, ajde! Ersi pavarësisht edhe dhësim, që pikëtojmë së bashkë këtu e 3 vjetë, por sot, se shumë të shqit vinte, në dërgoj dhe video. Ersi, mirë se erdhë. Si duke? Mirë se erdhë, mirë. Mirë? Si duke së duke të pëlqenë? Po. Nuk e ke përët parë, se ka ardhë në emision më parë, apo jo? Po. Si duke të usit pëlqenë së duke? Mirë. Në thush pak emrën dhe mbjemrën, ta digjën ti, su të thashe të mërëse dhe, duke të rgoha mbjemrën. Ersi Hajri. Shumë, që klasë e vajta? Klasën e 6. Klasë 6. Të më thënë sa vjetë që tani? 11. Bërë 11, ha? Ate Ersi, për parë si të fillim nga puna? Pa. Je gati të marrë një qokoladë të mbërësosh për parë të marrë që nga forca, se qokoladë të jem për edhe forca, apo jo? Pa. Mund të marrë që ti të aprovosh? Apo të gjithë të mira njësoj janë të gjithë? Njësoj gjithë. Provoj hapi një, ta shikojmë, do të shikojmë, do të aprovosh. Pra në ka, je eksperti për të për shokoladë, pëlqen apo jo? Pëlqen apo s'pëlqen? Pëlqen. E, për janë hermetike të që mos të hapi kollaj, mos marinaj, se prishë pasaj, t'janë sa më të mira, sa më të fort, apo jo? Një nukë përndim, ti do të hash. Qa figure ka sipër? Se është pasë, pasë një loj figure, ha? Artistet atë atëmë dhe pasë kanë bërë me figurat bukërë. A një do të aprovojnë të ashtrijojsh një dhe, në bostë mirë. Pasë ka dhe lodrë brënda, ha? Pasë ka surprize? Qa surprize ka? Qa një me fatë? Si duket? Mirë. Atë e sa ti je duke në grënda të dëgjeshe dhe dhuratin që ke brënda, unë po shpjegoj pak fëmijëve tani se çfarë do të bëjmë sot. Apo jo? Mirë? Po. Ti shijoj me qetësinë tënde. Edhe unë do të vazhdoj këtu. Se gjithë po prisë, e di ku kalçuar goja lëngë tashi, po s'kemi që bëjmë. Global Logistic e ka bërë këtë gjë. Ka sjellë çokoladat Ozmo, që janë kaq shishme, por Ersi ka fatin ti provoj parë sot këtu. Pastaj në të tjerët. Kështu që ju shikojeni, nëse keni afër ndonjë market mund t'i merrni ti provoni, ti keni kur gjatkohsi punojmë. Shikoni tani ç'do të bëjmë. Lapsin markerin i kemi gjithmonë pranë vetes. Gëshërën po ashtu. Ngjitësin po ashtu, por sot do përdorim një pjatë. Do thonë ju me pjatën çfarë do të bëjmë. Pjatën, e këto letrat që kanë tepruar, shikoni ja gjithë çopa letrës që ne kanë tepruar nga emisioni më parshme. Do të gjitha këto ne i ruajmë. Unë duhet të krijoj tash këtu diçka shumë të veçantë. Prandaj po marr edhe lapsin, edhe kam edhe pjatën. Kjo pjata duhet të jetë vendi ku ju ta vendosni. Duhet të bëjmë një si përbindësh i liqenit. Apo jo? Po. Atëherë si do ta bëjmë? Këtu që kemi pjatën, ne shumë mirë mund të vizatojmë. Vendosim letrën përpara, shikoj. Këtu si e bëjmë? Ta vendosim letrën këtu, edhe masin. Pak a shumë kjo është distanca që ka pjata brenda. Duhet ta vendosë ngjyrën blu ta ngjisë këtu që duket më sigurisht pjesë e detit, domethënë. Si liqen. Kjo është katrore, apo Ersi? Si pjata ku është rumbullaka, domethënë që se bëjmë këtu të rumbullaka, ta kuptojnë edhe fëmijët. Po që e pat, unë vendosa këtu, edhe këtu thash kjo është kaq. Por e njëjta gjë ndodh edhe këtu. Po ta shikojmë, vendosim këtu. Edhe pjesën tjetër të fundit, shikoni, deri ku vjen? Vjen deri këtu. Domethënë kemi një katror. Ti ose ne një vizë këtu. Edhe vizën tjetër këtu del katrori. Për të bërë një rrethor, si e bëjmë? Duke filluar nga meset këtu. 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 Dhe këtu. Duke bërë harkun, shikoni,
Shikoj se del gjithmonë duke bërë harkun të jetë i njëtrajshëm. Të jetë një lloj pjesa e harkut këtu. Vazhdon rreth e qark. Shikoj se do të dalë rrethori. Por unë dua të pak të ketë si shka dalë dhe likjenit, apo jo? Si ishte qokolata? Shumë e mirë, a? Po. Pëlqeu, a? Po lodra qatë kara? Di qatë kara, nate? Hmm. Për të ngrënda jo, jo? Jo. Bërë një figurë. Si ti palinë me një qyshtë? Spishon, vazhdojmë, se fit po presin, da? Ajo o realizua me sukses, e hëngre, të bëftë mirë, kemi edhe tjera, kur të duash, mund të marrësh tjetër mirë. Mund të provosh modelin tjetër, ka si akullore, ka disa lloje. Atëherë, erësi tash i mori fuqi. Erësi do bëhet një të njëjtën gjë. Tek pjata e tij do fillojë ai, por shumë mund të përdorim letën e verë këtu në pjata se ke jeshile. Unë këtu ta shikoj fëmit, e bëra rrethorin. Domethënë, bashkova ato cepa, shikoni si bëhet këtu, bashkojmë cepin me cepin tjetër këtu që thash. Kemi këtë vendin këtu me këtë këtu, do u bë rrethori. Ndoshta nuk dua ta bëj rrethorin këtë, po dua t'i jap një lloj valzimi, si val, shikoj, ta bëjmë kështu. Diku më tepër, diku më pak. Kjo disa lloje, nga që është liqen, shikoni këtu. Dhe do ta presë kësh. Se tek ky liqen këtu do ta dalë edhe një përbindës detë apo erse. Po. Erse bën më çka bër kur ka fundi fare, kem bërë përbindës më duket bashk. Me dorë. Jo, duket ka qenë Shënë Valentini dhe bëm një letër. Kënë bërë tjetër. Erësi, nuk më thua, me mësime si shkonë njëse, fëmit. Mirë. Mirë ata që të njofin, po kime dhe ata që së njohin, apo e që ndjekin emisionin tonë. Ti ke motra vla, qa ke? Dhe motra dhe vla. Edhe motra vla. Emra si ka ata? Ambras dhe Aris. Ambra është me madhe, he? Po. Dhe është me vogër se ty dhe me madhe se Arisi. Po. Shikon se e prejnë të, duhet që të bëjtë të valzimin këtu. E si kurtiti, që këtë është që të bështë? Arkitekt. Arkitekt, pra da bëjmë pikturën edhe bështë edhe arkitekt, i bëndë gjitha bashkë. Shumë, shumë, ja. Besoj matematike shumë mirë, a? Mm. E vizatove dhe ti rrethorin? Mm. Bëhet ti rrethorin të ndë aty. Ti mund të bësh rrethor, unë e bërë si... Të duke që kësh pak si uj. Nga që kam pelgun e likjenit këtu, do dalë i uj. Të bëjzon me katror, si kur e bërë ti? Po, bëj si të duash. Shiko këtu, si vendosim të të kjata, e s'postojmë të këtu. Do me thanu të këtu, e kam gati. Vendosa këtu në gjyrën boqeli, dhe jetë që thash, aty të vendosim. Këtu është ujë, si për kësaj të vendoset dinosaur, dinosaur të të apit të verë. Në dësa kam pas, do t'i vetë disa pëmë, një shile, shikoni këtu? Si do t'i bëjmë të? Shikojmë distancën. Këtu këtu në duhet të vendosje, këtu diri këtu. Unë duhet këtu nga fundi, nuk duhet të apit për para. Dhe ditë kjo këtu, edhe këtu. Në me thënë, është e që bëj gjithmonë, shënoj vëndin, deri këtu, them, do jetë pjesa e lulive nga pas. Ndërsa, këtu për para, unë do të vendos pjesën e përbindësit. Si të apim përbindësit, ja të rëgëm si të apim përbindësit? Po. E bërët? Shumë mirë. Këtë të qikoj? Shumë, shumë mirë. Më thënë, këtë rrethori, si që vjen këtu rrethori që e bërëm e atë, imi në regullë këtu. Në mund të apesh për këshër, të aprovosht të të vendosin, të angjicish. Si e bëjmë qëse do të vendosh pjatë, vendosim lapsi, majnë një lapsi të dhe vendosim këtu gjishtat e shikojmë. Në është një soj, i mjë regull. Shku që mund të bësh atë dje. Tu që të shikojmë fëmijët. Shikojmë tu, tu kam ujnë. Unë këtu do të vendos pjesën e të do kemi përbindë që në likjenit. Shumë mirë është. Tani, si do vendoset aji? Aji do vendoset këtu. Këtu pjesa poshme, kjo do të paloset, kjo këtu. Po ta bëjmë këtë, në këtoj mënyre, do me thanë, këtu ti nëzjerë pjesë të kokës, edhe futet në ujë aji,
Pasa kemi pjesën tjetër, të del nga ujë, por nuk ta bëjmë të gjatë shumë, i bëjmë pjesën këtu. Në këtë vizën këtu unë e ruaj, sepse dua për drejtim, në që do bëjt palosje të prejet kjo. Dhe këtu që të dali bishti, dhe bishme të nëzjerim shumë. Atëherë, ta shikoni ju më mirë, ta kuptoni se çfarë do të bëj unë. Këtu do bëj kokën. Ose dragoj ujë, si të donë mund të aqonë. Po kjo është i mirë se po busjesh këtu. Edhe syri këtu. Shikon, bëjmë një harkë, si gërmën u. Edhe tjetërin këtu. Edhe kjo tjetëra këtu. I ta bëjmë më të veçantë, bëjmë disa topa këtu. Këto topat ju mund të njërosë, se unë kam dëshit i lekë këshu, me kontur të zi. Dhe, këtu, do të vazhdojnë këtu letra. Kur të pritet. Këta shikoni më mirë. T'jap dhe ersit i gëshër tjetër, ose ka gëshër në vogël ersit, që mund t'a përdori. Vendosit si për shikojë të një. I që këtë. E t'a shikojmë. Shumë mirë e ke. Në regullë? Shikojë ersit si doli? Dhe me thanë, të këtu qa bëjë të një? E prej të këtu. Edhe e vendosë. Me kujdes, prestu. Të eqin pjesë të kokës, të e të qarkë. Ti që do bësh? Qa vendosë të bësh aty? Në të kujqin që do bësh? Makinë të kujqin? Po. Si makina babit? Unë sa të prej pak të rëtu. Se do pa kujdes kjo. Në një është kjo këtu. Në këtë mos haroni të lini këtë vëni këtu poshtë. Këtu me kujdes. Nga qikoj Ersi, rëngë në qokolatë një ka hyrë punët, sa shti ka marrë forca të reja, apo Ersi? Po. Po, ha? Vedë pomë të asu që tjetë, pa më tërko pak të piktura që ke bërë një. Nga qikojmë kësë jelë disa piktura këtu. Edhu kam dëshirë të mi të rekoshtë, ti qikojmë pak edhe fëmitë. Janë zirë një nga një, ti të rekojmë fëmitë që janë ato. Qa është ajo? Një përëndim djeli? Po. Nga Durrësi? Po. Nuk e thamë në kjo fëmive që jërë si karë nga Durrësi këtu. Apo jo? Po. E mbajtëm sekret dhe tani, ja? Jërë si ata prej dhe këtu, se pasë me shumë kujdes, iku kjo e preva këtu. Iku dhe kjo. Ate e ti shok pak me kujdes. Jërë si këtu ka dërguar në asodhë disa punime, me vete. Shiko këtu shqiponjën si ka bërë, shqiponjën sa bukur ka bërë? U lodhe shumë e këta, nëse e barë dhe zike Shqiponja. Por, është shumë shumë e bukurë. Baje këta, të këmë pak të përëndimin e djelit. Ky përëndimin e djelit është ka durë, që ka bërë nga shumë i kavaj, s'ka parë djetin për balë. Shikon dhe me zojt aty që përëndonë, që këtë më kujtonë durë, që më kujtonë. Por nga qikoj këtu, ersi pas e bërë dhe një tjetër, e? Po. Ja, durë si dhe kë. Kjo palë në të të poshtë, në poshtë, nga shumë i kavaj, bravo, Ersi. Shumë, shumë bukur. E, këtu ka një një piratësh. Apo së është piratësh? Piratësh. Se s'ka shenjë në piratë, pra nda është ndryshe këja. Por mua pëlqen shumë. Rizatuar shumë, shumë mirë, ngjyrosë shumë bukur. Bravo. Bravo, Ersi. Anë, për arhitekti e këta mamë. Si që kam këtu tani të prejtë e këtë të fundit unë, nga qikoj të abëjmë më shpejt unë jetë, të atregojë fëmive se si bëhet. Së ta ketë edhe erë si një ndim nga unë. Apo jo, do pak ndim nga unë? Po. Po, ha? Erë si me pushime ku ishte ti si vjetë? Se ta që po, jemi në vjeshtë, po? Po, në plajsh. Në plajsh, ku? Në Durrësë? Mhm. Shumë, qikoni këtu? Si bëjmë të? Atëherë, pa humbur kohë, çfarë bëjmë? Marr ngjitsin, unë.
Ta vjen tek pjata. Se thash do t'ja kaloj herë se ta bëj parin. Qesh, ha? Ngjisim këtu përpara. Do në pa frikë vendosim ngjitës. E hapim pak, vendosim edhe tek pjata. Do ne kam shpjeguar kur vendoset ky ngjitës, do si quhet ky ngjitës herësi, buskuqi thonë, buskuqi thonë, po kështu është kuq. Si bëhet? Apo kështu kanë gjetë emrin? Kështu kanë gjetë. Nuk e ke ide, no? Kështu e thra e thojnë gjithë dhe kështu i thua dhe ti. Tash kështu po i them dhe unë pa puna. Tani, te kjo këtu, po ta shikoni me vëmendje, unë këtë këtu do ta palos. Prandaj lash. Shikoni? Kjo do paloset. Në pozicionin këtu. Gjithashtu edhe kjo këtu. Një të kemi në të barabart palosin, edhe një kra, edhe kraon tjetër. Si kjo dori këtu. Në palosin dhe pak. Edhe kjo këtu. Në abonumër do të futet në detu, jo? Edhe bishtin që ka dalë nga ujë. E palosëm dhe këtë këtu. Edhe kjo vendosë këtu. Atëra, si që kemi të gjitha, po i ngjisim gjitha me radhë. Në regull, nuk e filluar me të parën. Nëse të ndimoshti mu? Ta. Atëra, unë po bëjtë të këtu, po bëjtë dhe këtu, ku do vendosëm. Ti ma bëjtë gati tjetërën. Pasë edhe një mëjtë dhe unë të, se kështu shkone e punë. Ti gati? Shumë. Atërë, të ta vendosë këtu unë, për të ta kemë sa më të mirë, vendosë edhe këtu një gjitë e pak. Për bëjtë e tjetërën gati unë. Edhe këtu. Ta bëjmë këtë? Po. Edhe këtu pjesa e bishin. Si doli kjo? Shku një përbjën të shnuaj. Duke... Po, shfar ngelli. Më mbeti kjo këtu i thash. Shfar thash unë të? Do bëjmë një si, si likeni ka dhe të si shkurë në ujë brënda. Atere, këtu këtu si që kemi, unë do të palos pak. Në regull për të palosin këtu gjithan, se kjo është e që e mban. Të dori drejtë. Po me njëshe madhe, unë e bërej tani prerjen. Tu e kam shënuar më vëndin. Me laps. Tu e bërë vëndin të me laps? Ate e qëfar bëjmë si shkure. Imi këtu. Mirë, po të duam, i bëjmë si zbukurim këshu. Apo e është? Po. Vetëm po më thosë, më thua që tjetë. Motra qa klasë është? Klasë dytë. Klasë dytë. Libra lezonte apo vetëm piktur? Hmm? Qa libra lezon më shumë? Kena i libra të pëlqenë këshu apo? Ja. Mu kena i preferuar, ta lezosh 2-3 erë për shumë. Si ku ishim në dvegjit për shumë, ku kam qenë unë, për shumë këshim për shumë libra në aventurët e Tom Sawyerit. Me është në veshë se që bënë Tom Sawyerit, e ke lezuar atë libra dhe? Këve? Nuk e ke lezuar, aventurët e Tom Sawyerit. Ja. Ose ishën e piratëve. Në një nga pëlqeni këtu me piratë. Ti ke parë dhe filmat tani, kështu që s'ke nevojë ta lexosh, apo jo? Po. Lënda jote preferuar në shkollë kush është? Anglishtja. Anglishtja. Po ndaj që s'pëlqen, ke ndaj ose e ke të vështirë për shkak lëndë e vështirë. Jo. Ja. Dhe kështu pak mundim që thu mamet e babait ndihmoni pak. Apo dihet thjeshta janë. Thjeshta. Po anglishtja pëlqen më shumë nga të gjitha, ha? Po. Po pse? Pse ndih? Apo? Për që më përqe. Përqe. Atër, edhe kjo u bëgati. U bëgati, atër, vendos në gjithë si këtu unë. E bëra vetë u tërëse. Edhe këtu, nga pas. I më gjitha atë. E më gjitha, po s'ke ka pak, s'ke ka pak, po e ka mund. Shku që... Shikon si doli?
Si duket Ersi? Shumë bukur. Shumë bukur, da u bë përbindje. Ta shikojmë pakat të tënde? E pas e bërë makinën gati, më ta presësh makinën ti? Po. Atë e rupë të angjis, po ta bëj gati dhe unë. Shikoj Ersi ka bërë gati. Po vendosë një gjithë centurët e qarkun. Sa ta bëj gati Ersi makinën, unë e bëra gati këtu. Vendosim edhe të letra tu. Nën duke si kur është pjesa e tokës. Mu zhjidhim gjyra si mas dëshirës. E bërë gati? Brava, t'i bëjmë me një malja, pema, që do t'i bëjmë? Një mal. Një mal, t'ja bëjmë me letrë të bardhë? Po. Qërë ka rabore? T'ja ndryshojmë i që. Po t'i bëjmë një pema. Me që kemi këtu, t'a vendosin nga pas. Do me dhe e ke bërë gati ti, në shpo shikoj këtu unë. Unë po i bëj konturin vetëm. Po i prej do në këtë, shpet e shpet, antimoj Ersin, që të bëjmë dy pjata, do në dy punime dhe veçanta. Një me dinosaur që i përqenë shmive, ose përbindë që i liqenit. Edhe një makinë. Ka finjë si përqenë makinë? Ja. Ka me finjë që thosë përqenë makinë e qunë, që thosë përqenë makinë? Ja. Se të vizatoj, ose përbindë që në detit, se dinosaur ka në një? Ja. Se besoj tjetë, apo jo? Ty që të përqenë më shumë Ersit bosh? Zotime me hije. Me drejt hije, e? E do të bësh arkitekt, pra ndaj. E të përkjene ato. Shikoni këtu, bëjmë përsëri palosjen. Me kujdes tu. Sepse të vendosim këtu, nga pas. Kemi vëndi këtu, vendoset. Dhe herë si do t'i bëjmë një malj. Ate kemi vëndi këtu, nga pas. Ta prej të këtu më vëndin, paka shumë këtu i bindë dhe Ersi. Malin si e do, me majin? Po. Në tjetë shumë, dali dhe këtu sivrë shumë malin. Atere, me pak markerin, një kam këtu afër. E si është me borë, është më bushur. Atere, që bëjmë? Makinën, ti prej malin, ma prej të këtu sivrë, se këtu dhe palosim në. Unë makinën e Ersit e kam gati. Mund t'i bëjt e diçka tjetër unë makinën, si ashtoj. Ersit e ushqim preferuar, ke? Më thush? Sa të përqen t'ash? Një që bëjmë mua betë, ashtë? Qokoladën e mua beshtë të përqeu, e? Po. Rigua, jo? Oriz. Pilafë? Po. Me qa? Me mishpullje. Me mishpullje, përqe ka pullja shumë, e? Edhe këtu kemi makinën gati. Këtu për shumë mund t'ja prejmë pak, më kështë nevojë këtu. Nuk është nevoja për shumë të duket, është dhe kërë rota këtu. Edhe këtë tjetër e këtu. Marëm gjithësit. Mendoje se do bëshë këtë makinën sa dërësi këtu këtë jetë? Jo. Qa mendoje më do bëje? Së di. Që kap turpi, që me rakshu që do bëje, do e bëj dozë, do e bëj dozë, që e frikë, e? Si i pari ti? Jo dhe shumë. E bërë gati të? Jo dhe pak. Edhe pak. Iqe. Shumë, shumë. Po me origin nga është babi? Nga Borreti. Nga Borreti. Do ka malja ti me borë, sa dush? Pra ne dishe malin e mati me borë. Shikoni të që bërë mali, do ne palosim për sëri këtë malin këtu, ne? Ta du t'a bëjmë njëtës. Me njëtës. Bëjë ti, kjo është mali Burelë. Si qëtë i malet i Burelë? Ka në jemi? Ka, po, si di. Si di. Apo shkon rraldi atje? Shkon rraldi. Unë t'njofë ty dursak, nga dursi, më kështu t'njofë? Apo ja? Ka. Po, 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 vetëm po më këtën. Atere, prit, vendose pa njëtës t'u poshtë? Pak njëtës, t'u ta kemi më të mirë, t'u mbaj sa më mirë. Edhe njëra dhe tjetëra. Edhe këtu, vendosim pëmët këtu, vendosim edhe marrën të nga pas. Në no, bësit tridimensionale. Me kujdes, se duhet njitur. Me kujdes. Këtë i shikojnë edhe finë se si i bëm.
këtu, këtu edhe ajo. Do më thotë, ta shikojmë më mirë, e ngrejmë pak kështu, ta shikojmë më mirë. Ja pra, edhe me temën e riciklimit, këtu ne realizuam dy punime me Ersin. Nga që ishe Ersi, e kam e nëzosi tim, edhe kështu që është i përgatitur më shumë ka tjerë. Shikon sa bukur e bërë, do në i bërë dhe malet, edhe makinën, edhe pemën. Unë bërë një dinosaur të vogë, një përbindës deti, i cili ka dalë aty. Po si bëm me letra, do në thjesht morëm letrat me njërë, i vizatuam, i prem, i palosim, i gjithëm edhe si basë radhës, dhe plan i parë, plan i dytë, me radhë. Këtu kemi tre plane, është vetura, është pema, pastaj është edhe mali, dhe kemi tre plane. Nëndë i pari, i dytë, i treti. Kështu besoj, ju pëlqyën, apo jo? Njerës i ty të pëlqyën? Po. Ishe veçantë kjo punim, a? Mhm. Qa të pëlqyën për shumë sotë që bërë? Mhm. Qa të pëlqyën? Si se di, qa të pëlqyën? Kur bërë makinën, bërë pemën, bërë malin? Apo kur onë çokoladën? Kur bërë këta. Kur bërë këta, do në të pëlqyën gjitha? Po. I qenë për çokoladën, a? Mhm. Morë dhe forca. Atëre, ju themi gjithë fëmijëve që siç i bëmë ne këto punime, dhe ata shumë mund të realizojnë në shtëpitë e tyre, gjatë kohës që ata realizojnë, mami dhe babin një video, një foto, emër mbi emër, moshën, qytetin nga jeni dhe na e dërgojnë në faqen tonë Facebookut, emision tonë Art me Kostën, edhe ne do i paraqesim të gjitha punimet tuaja në fund të emisionit. Tani mos u largoni, dini pak publicitet.